është hedhur një hap në raport me një moment të rëndësishëm që ka të bëjë me plotësimin e një kushti kyç të Bundestagut Gjerman, lidhur me hapin negociatave për antarësim, pra dhe për parimin e integrimit evropian, dhe që e shëndosh një proces tashmë shumë të smur nga një anëshmëria për të ndërtuar një proces konsensualiteti dhe gjithë përfshirje, por dhe me ato garanci të ekspertizës në radhë parë ndërkombëtare, e cila garanton soliditet dhe adreson ato çështje të cilat kanë qenë shkaku i shkatërimit të besimit, po dhe në praktik të zgjedhjeve të mbajtura në Shqipëri në kohët e fundit. Baza e parimeve është një bazë e cila është një bazë parimore për parë dhe mbi çdo gjë tjetër, dhe një herazi kryon dhe mundësinë që të gjithë aktorët dhe faktorët kenë mundësi të shprehen, por njëkohësisht të realizohet pra gjithë përfshirja dhe ai konsensualitet i cili i ka munguar procesit dhe ka bërë procesin që ai të mbeste në vend dhe bashkë me të mbeste pa u realizuar dhe një objektiv themelor për integrimin evropian. Kështu që besoj që në këtë moment është hedhur një hap në këtë drejtim, i cili në rast të përgjithshmërisë së dur dhe të lojalitetit të plot nga pala tjetër, do të ishte një mundësi për të ecur përpara dhe për të çliruar vendin jo vetëm nga dëmka e zgjedhjeve të manipuluara dhe të blera, por njëkohësisht do hapte rihapte një proces politik në drejtim të integrimit evropian, i cili ka ngelur rrezikshëm dhe në udhkryq sikur më parë për Shqipërinë. Opozita shprehur se nuk do t'ulej në një tryezë me Damian Gjiknuri, mbashkryetar. Çfarë ndodhi që ndryshua qendrim? Nuk kemi ndryshuar asnjë qendrim, por nuk kemi imponuar dhe nuk imponojmë zgjedhjet e palës tjetër si dhe preferencat e saj. Ne jemi këtu pikërisht mbi bindjen e një, të më falni, me bindjen për ndërtimin e një procesi solid dhe të shëndetshëm dhe të pa kontestuar nga palët. Faleminderit. Vetëm për rekomandime? Faleminderit. Po ka skada të vini si është. Gjithë orën